Faleminderit shumë. Faleminderit shumë zonja dhe zotri, mysafirë të nderuar, mirëmbrëma dhe mirë se vini në show spektaklin tonë dhe të juajin në Odeon. Mirëmbrëma na jemi. Mirëmbrëma Teuta, mirëmbrëma Viki dhe mirëmbrëma Plumb Emini Rajm Struja. Mirëmbrëma të gjithëve, mirëmbrëma Kosovë, mirëmbrëma Shqiptar, kudo që të jeni, janë gatë që të jeni. Ja ku jemi këtu bashkë, jemi këtu në sheshin e fjalës së mirë, këngës së bukur, në Odeon, në Radio Televizionin 21. E historie një këngë, zemra ime plasin, në realitet këtë tekst e kemi shkru bashkë me Mirjen, melodin kushtimisht e kam bërë unë, apo kryesisht unë, e ka orkestru Fatos Sanolli, dhe doli një këngë e jashtë. Një balad shumë e bukur që unë e kam në top 5. Dhe në ecim tutje me spektaklin tonë, do të kemi edhe në këtë javë shumë qka të bukur. Do të kemi mysafir të veçante, do të kemi humore, do të kemi gjëra që do të bëjnë vikendin tuaj sa më të bukur. Këtu në sheshin e fjales së mirë, bashkësin e odën tuaj, që është teatri modern. Jemi në muajnë prillë, jemi në muajnë lavdis, në realitet, sepse... Në prillin e vitit 1999 ndodhen ngjarjet nga më të mëdha edhe nga edhe më tragjike sigurisht dhe si dukej tingëllonte si muaj i cili do të mbahet mend për jetë jetëve, për gjakun e derdhur e për lirinë tonë. Me 19 prill të vitit 1999, thjesht pas rënjes së kufirit, kishin shpërthyer kufirin luftëtarët tanë të lirisë, kosharia e famshme, kosharia legjendare. Po për fatin e keq, në 19 prill të vitit 1999, bie për të mos vdekur kur, një emër i madh, njeri i penës, e i pushkës, bash, është emblema e kësaj gjëje, Agim Ramadani. Lavdi, për vetra në ti. Dhe më pas, sa po kishte përfunduar lufta, unë kisha kënduar një këngë e në një vend pikrisht ku sinonimizon emrin e ti, i thëmë, o, lumë për trimat, o, që i ka vatani, o, unë e koshare, Agim Ramadani. Betet vërtet me gjithatë muj i lavdis. Me gjakun tonë, thjesht e kemi ndërtu lirinë, që se dhe nësot e gëzojmë. Gjithmonë, jo të paplotësuar sa duhet, po edhe popujt më të mëdhej kanë probleme të kësaj natyre. Ne veç duhet punojmë natë e ditë për këtë gjë. Me gjithatë të mos harrojmë. Ishte në mes të javës, bile për këtë gjë edhe i kemi shtyrë gjirimet. Gëzuar, për hajrë, fitër, bajramit të gjithë. Ha, etim tukje. Por, nuk e kalojmë edhe këtë gjë, pa i falenderuar nga zemra, gjithmonë ata që janë suportu ju një fuqishëm. E mbështetja ju në mirë, sponsorët tanë duke fillun nga sponsori general që po ndërton një qytet afër qendrës së Prishtinës me nivellet më të larta, high level, me standardet botërore, park, rezidencë, realizuar nga Berisha Group Prishtinë. E kush nga ka botë bukurë? E kush nga grimos? Agonita Sogojeva, do me thonë e gjeni në fush Kosovë, Agonita Herë. Falim dire të shonë që për kujdeset për dukjen tonë dhe të njësa përve tonë. Edhe, ju në vesh vetë najë, mos më të më shërë. A, ju dy a i një vesh vetë. Që që shka vesh? Edhe të vetë e vesh të unë jo. Absolutisht. Ecim tutje, ecim tutje. Do të vinë në vazhdim me humorin, alegorin, e satirën e tyre, artistet e humorit, Dada Hyrë dhe Kulja. Po që shenë e braj një mira, që shkë lutë për Bajrama, për hajrë këtë Bajromin, e në të ndërë. E isholla këtë shqiptore këtë dëqenë. Falem derit për hajrë edhe ty më i kude. Isholla për hajrë. Isholla për hajrë. Isholla për hajrë. E me gzime jo si korëne me nervoza, mikje, lëra, nëjmë mo që të më ka orë. Për Bajrami nervoza. Mërja njëre e ma jëtë. Të dhe këtu rokot mërë, qka u bë tepër, u bë tepër. Se? Pa lebe, po është zotin, të mëngutës, gjithë mëngutës. O dikur u bë bëdë. E qa u bë? Qëre qa, pithëm, ta shëti njëri, ta shë kjo maqina e lomis, ta shë diqka u prish, se kejt teshat për mi zvëglën. Do. A di qa tha? E.
Ja tha makina tha po punon shumë mirë, tha po frigoriferi, tha po ti zvoglat. Po dje bremi që ti na ke qenë burra tu plotë rokot. Pa di çfarë boni ke jam, ha çam tha. Tha shë i zamara po shkojnë a dikon për vikendon e ti po të kënaqesh. Si na kon ma ti? Po. Po mëre tha, miro pafshim tanën. Lina jënë rëkot. Se unë i kësha bërë një dështesh, atë shtënë më desë, beqate. E i pajlo isha të minja, ato bëdet. Kraj po henë edhe po më këshyrë, dhe me kësha kjo. Ta shumë të i bugati që të tesha, mi që unë ka tënë të do kushërit, me thashtë se në të i hekë për bëgë. A ju nalë po më këshyrë, po më këshyrë. Edhe i ki pak si të dera që atë jadet. Po të ta po një rovshin, tha ta man teshat e tua, nuk ka kanë bashtu hjek për buk. Ja, me rrakot. Me rrakot dhe? Ja, pa qa me rrakot. Që? E, zët, e zët. He? Shka po më këshyr, e shinar për i punë e undë. Po jo, që atë SMS porzit ma bëjshë mu, korë një SMS di shkam korë. O, qërë, kështu të kalzu për burin, a këtë haruva mëri që të më trëllojti. Ha? Tu hi më rena që tu, a di që mboni vakia. Po që atë shkam shkru shë di shka? Jo, oh Allah, tu hi unë SMS, tërtë, qka me po na em, po shkërun. Zuj, nëse jeni halo gjallë, me kujdes në alë në kjerin, edhe shërofat e rutave shtërngoni se na kemi haru. Oj, qy, qy. Po, mujt me shku, papa, ku për muaj. Në ndreqe. Po, zëmiri me rjenë në ndreqe një shtërngu. Ja, unë mos, isha qa me bëfi nërvoze. Mishë krej bajram, krej nërvoz të bo, na të thiri gani policin. Allë gani ku je, ty bëtha që tha të daljëm, ati për pune. Po. Thash, me njëherë, hajde ko, edhe t'pina kafe, thash, disponohëm, flosim, shtina për halë, bojna, hajgore, tana, ta erdha. Që ta tira dhe ty dje. Je bëllit. Thash, ma mirë, ma kala blak, ma. Kur po bëhme, bashk, po t'knaqëm, se piti që asë pëni njeri. Për dhe. Po vëllohen. A një kish marrë atë velin, a për dhe një kish marrë velin me vete? Po. E, kish marrë velin me vete. A i velia i ko, ko gjatë të vje, a dhe në pa martu. E tash, ka full, a dhe në të full motit me një femën, e na ty beketu pa të më gëzu të shmaj, dhe tash ta pide në foka për mërë, dhe në pëllë për martuhet, e unë pak si tinë zakë shë për bëj, o vele, a ja, tash qabone me atë qikën, ta undom. Qka, tash pse? Ta se pa të më shumë senet përbash, këta bashkë. A një dhe për që ta më do? Po thashe, po bashkë mirë për që ta ma mirë. Po pra? Jo, jo, tha nuk o dhe bashkë mirë, thashe qërmënë, nuk o bashkë mirë. Jo, tha nuk o bashkë mirë, se duhet të bëjshim qiqin në kom. I pasta që mu shë. Pa dhe. O, zëtë, zëtë. O, në pëmarë për saja bati këta, përde. Erdhëm për i punë e undë. Po. E, thasht t'ingu, se pa, pi thëm ganis. Gani për vez burin, pi thëm, o, buri jam, qa përbëjna për një maj? Po? Qar dite i bjen? Thasht e hane, tha fëtja pasull. A, ka të diqëri për pasull? Ku, ku pa e poshtër? Kaldë i gani, e kish po e jupin me bob të vetin. Në pun të vetë. Pun të vete? Në pun, e kish po të pun. Kërë e kishë fullë, që jo pa e miraj, që e gani me të kalzu, thot një shok e temë, thot, jalem baba i vetë një copë tokë, thot këgja, edhe i thot, mjellë, thot kikirika, sot dëtë po flajnë, thanë pare. Ta mu baba e më tha ma la një copë tokë, edhe ma boni bëmëre që ka dushme, to, që ta sot po flajnë a dëtë më bërgë. Kanë mjellë, kanë mjellë, diqka të bi. Jo, po vëllohen. Qka s'kallëzik e gania? Qka ma dresht nuk o, a e një dhe kur t'a pra t'lokën? Jo, që tha. Se kini jo? Ja. Ma s'baj gare? Jo. Ja, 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 s'pas keni kur që... Ja, që ta shqa këmi u kallëzu, këmi u tra në kërë. Ja, dini që policia nga të stadionit. Po. Apo, ne? Po.
Tash, midis stadionit edhe këtu, që aty shqin midis rrugë e shën i plak këtu me dy thos. E tu heca, plaka pin i qilë të tesi i doli 20 euro. E mërgani ata 20 euro dhe amon, luk e dhe që dhe zë të kanë raja, bon 7 thes. Kure mërë kjo e qilë të tesi në mishti, kure këqy pëllat tesi pare. Të të i luk e thët, ku i mure të në këtu pare? Të të e, djolli, unë e thët të kom shpin të stadioni. Këtë të po, të të kretë soher që të ka lojta ata gjinja mu shliru, këtë avim pëshurën të në bërtemin. E të të që më bu nervëz një ditë, të të kom dole, ti kom blejtë që tu gërshon, të një përgërshon, të që ka të të noja. Po? Tha edhe tha ishë më shifë aty të ka qukba që është, ta si vike dikë është ta mu shliru, ërë të këtu një gërshon, që ti 20 eur e ata këpës. Kjo më shqesin, aj bravo, tha, valon, luke nuk oke vërte u. Po e than kitë thesin tjetër që aki, po e than kitë thesin tjetër, tha, ka posë dhe aset, ta që s'ka ndosht me pagu. Ka më shqesin me orë, ku që pas kalon të akota. E, u plok, e hëra, mi thonë nga njësë më nga njëftu me qatë plok. Po, vëlla. Në bënë mi keshën, ashtë të damë sënë ajësër. E, a i shuk i e më fanë bejkën, ka thonë? Ka thonë gëzimet i... Qa ka thonë? Miqësia. Miqësia ishtën gëzimet. E? Dhe i përgjysmon shqetsime. Po, pra, që? Po, pra, që një që? Me juve spektatorët, telespektatorët të ndëruar, në një spektakl ku për herë nga të gjitha anët e botës, vinë personazhe me përvoja të veçanta. Vinë personazhe që kanë pas sukseset e tyre dhe që i sjellin si rrëfime edhe si rrugë të sakta, pista të hapura për ne në mënyrë që nëse nesër na bën vaki, jemi aty. Zona e zotëri do të vi në vazhdim. Një bukuroshe rallë, ajo është Miss, ajo është moderatore, ajo është artiste, ajo është Arnora Ademaj. Urno, më sullë me njëherë, qëndro pak që aty? Pse o najmë? E që ta që të shafonë, pa. Arnora, mirë se erdhe. Mirë se jë gjitha. Si e? Mirë. A ti, apo zgjatesh për më duket akoma, apo e ke mbyll me qëta centimetra? Pa, s'po di, vëllaj për më duket, sigur ajo vena, une, e mirë. A po, për mu bo e bukur në vazhdimësi, po, si vena e mirë, ajo, nuk pëvejmë dyshim. Probleme une e kom gjatësin me ti, ku zhë tjetër? E dhe vishë për ditë. Na e në kërba këllu me najtë ma shpesh me Arnorën, se shë rrushin e... E, po, nështë ta si kur koshin, kështu dhe... E, po, shpesoj, mirë se erdhe. Mirë se gjitha, është knatësi që jemi së bashko, edhe një privilegjë veçantë gjithmonë me ju, me ty, me Mirin edhe krejt juve. Knatësia jonë, absolutisht, neve ftojmë personazhe që absolut në bartin, në korrizin e tyre, piramida kryuse të segmenteve të ndryshme, dhe kure ke njës vesimis, a ke menu me përfundu vesimis, vesi bukuroshe, e kishe andër aty të kufizuar, apo... E ke me ndu këtë rukëtim të gjatë, kështu? Me thonë drejtën, unë e si fmi, kur e kom njësë edhe mes nuk është që e kom me ndu që do t'jem na i herë, kështu që gjatë jetës rruga më ka qitë me konkuru për Miss Peja fillimisht, pas taj Miss Kosova, edhe kom vazhdu Miss Glob, jo asë një herë. Dhe me thonë nuk... Herët se ke me ndu? Absolut. Qa ke me ndu mu bëa atërë? Si fëmi ishe profesione, herë thumjeke, herë diçka tjetën, herë mësuse. Kështu që jo, asë njëherë nuk është që e kom pasë, ose e kom mendu, mirë po, mendoj që gjërat që mi ka si ljeta, asë vetë nuk isha ditë me i kërku. Kanë ardhë mirë. Po, kështu kanë ardhë marë mirë. Ja, u ke qenë derën edhe kanë ardhë. Po, pas taj normalisht jëmë angazhu edhe këmë pas rrasin me përbu vete në shumë fusha, qoftë modele, qoftë simes, qoftë moderatore, qoftë në aktrem edhe
pak a shumë shkon të u pjek njeriu dhe fillon me gjithë vetën për ku është. Sa vjeçare ishe Miss Pia? Në 16 vjeçare. 16 vjeçare. Modelingun e bërë pas Miss Pia's kam qenë tek një agjencion Bora në Gjakov për 2 vite rresht dhe kemi sfiluar për gjithë Ballkanin, flas Kosovë, Shqipëri. Atë Bora ke qenë, a? Po. Me veshje kombëtare kështu me po, me veshje fustane të bukura të kombinuara, moderne dhe kombëtare. Edhe në atë kohë ajo e mbajtë edhe një shkollë për modeling dhe pata kryeni një shkollë, një lloj diplome rreth një vit. Kam mostruar mënyrën si më ecë, çu më dok si modele, krejt. Por që normalisht tani duke ditë që nuk është në i fush shumë profitabile në vendin tonë, atë normalisht të është me një rrugë të tjera. Po gjithmonë, jeta ime u lidh në përgjithësi rreth ekranit. Rreth ekranit, nisi. Atë filloj dhe pastaj mbeta. Miss Kosova shkove më pas, një vit më pas, apo po atë vit, kur u zgjodhi Miss Pia? Jo, një vit më pas. A një vit më pas? Po, në vitin 2006 në Miss Pia, vitin 2007 në Miss Kosova, pastaj në vitin 2009 në Miss Globe, si shoqërusja e dytë. Në Miss Kosova, ke qenë e rënditur lartë? Miss Kosova. E në Miss Globe kam qenë shoqërusja e dytë. Në Miss Globe International, shoqërusja e dytë apo vend i dytë? Vend i dytë, po. Vend i dytë, pra ndaj se më kujtot, sepse kam drejtu një pjesë të ati spektakli që rrugtoj edhe në për Kosovë dhe më saro se Miss Globe International në realitet vazhdon të jetë me që thjesht është marka e tretë. Është Miss Globe, është Miss Universe edhe Miss Globe International. Është Miss Bota, Miss Universe edhe Miss Globe International ku u rendite një për tri kompeticione ma të rëndësishme më bëtë. Në vendin e dytë. Faleminderit. Knasi, pasaj ke rrugtu në përbot si Miss Globe International, ku ke shku më largë? Atë e pasaj nuk kom vazhdu me marë pjesme në konkurset tjera bukurije, sepse thash ku me shku ma shumë. Nuk du me shku ma të pjesme. Thash bile mës të vinë është këtë qëve. Po se pas të kam bajtë këtë titull. Edhe jo, kom vazhdu pasaj si kur modele të pas eksperiencat të ndryshme. Edhe fillimisht, si mis, kush ishin ata që të motivun të shkosh? Familja, rreti, dikush nga? Une kam qenë në zonë së shkollës edhe të ejtë rrugës, më kanë dalu një vajzë, tha je gjata, është të majtë Miss Pia, hajde me konkuru, me marë pjesë, tha shumë nësion për mes, shfartës që shanë natë botë fare, edhe ku shkova në shpipë, ju të regaj, pak shtu merdë interesantë, edhe vla i madhë dhe një vajzë agjes, normalisht kanë insistu vazhdimisht që po shka provaje, po shka provaje, edhe deshti fati. E provova, fitova dhe ja ku jemi sëtë. E provova, fitova! Pastaj, absolutisht nuk të kam unë guguzimi në asë një momentë. Të kemi pas edhe musafire, ke bashkëpunu me artist, me humorist. Ke provu me këndu në jërë, jo? Jo, asë tjerë. Jo, asë ke provu me këndu? Kom provu kështu për qefë në studio, po e kom po që nuk kam zotë, është rima mirë ku mund është me bodi shka, unë e ndështë ta njëtën time, gjithë mund kam sinu gjërat që unë mundë me thonë diqka, ose kur thënja ime fletë në atë punë që e bëjnë, ndërsa aty kur thënja ime është gjithë smake, ma mirë se kom bërë heqë, kështu që nuk i futa këti lej profesionit. Të guximi, pastaj, që sigurisht me konotacion pozitiv, e themi gjithmonë, ke drejtu më pas edhe emision. Emisione sportive. Emisione sportive. Emisione sportive në futbol. Në futbol. Në Radio Televizion e Kosovës ke drejtu një emision që ka pas këtë natyra, po... Jo, më pas. Më pas. Më pas. Emisionet sportive i kishe të Digitalbi? Të Digitalbi, po. Të program të supersportit, pas ta i kalova dhe në RTK të klajme të sportit, për një vit rresht, nëse nuk gabojë dhe pastaj angazhimi shumë i tepërt, atër kalova në një emision me këngëtarë që kanë lëngjur në historinë e muzikës Shqipe, edhe ato e kam pasë pëthuysë një vjetë gjysa, dy, nuk pojame sigur shumë, edhe pastaj ndërpreva dhe vazhdova në Turqi. Vazhdova diçka tjetër, do të vim edhe aty, por
sportin e njihje, kishe dëshirë, apo veç një femër e bukur, du me drejtue misionë e sportje, e mësove, pastaj, e mësove atë botë, u futën atë botë, në futbol, në basketbol, apo më shumë në futbol? Jo, kërë më ka arë ftesa, ka qenë e rastishme dhe kjo, më ka arë ftesa që une me ju bashkan gjitë digital bitë për programet e sportit, edhe kërë kam bisedu nga njeri nga që ka qenë përgjes për këto programe, dhe i thashu në s'kom ide rrëth futbolit që shja dalë, tha asë në Shqipëri nuk është që ka di dikush, femra zakonisht, tha por me gjatë rrugës mundesh me mësu dhe me për cilë sportin. Edhe normalisht tre mujdit para prakisht jëmë përgadit digital Top Channel Shqipëri, rrëth emisionit ko ashtes që e këm pas në atë ko, sepse e kishim 90 minuta, analiz, debat, futbol, si që është më futbol i zjartë, Superligën e Kosovës e këm pas, pas e këm pas dhe kampionatet të ndryshme. Mësove ekipet këta, yjet, ta, kush ishin yjet më, Messi, Ronaldo, në atë periud? Po, pa ajo ko e ka ndjek, edhe sot po vazhdojnë. Ajo ko ka për cilë. Edhe sot po vazhdojnë, me këta e mëra. Po vazhdojnë, kanë filua ta me ikë pak, njonin Amerikë, njonin Arabinë Saudite dhe pak, si kur janë dënfu e emrat e tyre, po me gjithatë akoma s'po del dikush Mbappe në ndonjim. Ka tentativa, mirë po ju, ato unë nuk po e shoh ende. Ato që kanë bërë Cristiano Ronaldo edhe Messi e kanë rikthy futbollin në një tjetër nivel, një tjetër aspekt qoftë marketingut, qoftë famës, qoftë punës që kanë bërë ata, qoftë suksesit, edhe deri tani nuk është ndonjë që po arrin ta mbajnë kontinuitet suksesin e tyre. Më çka mendon edhe teknikisht, unë bile thëmë edhe artistikisht, këta dy njerëz kanë cilë diçka shumë të rejë në botën e futbolit. Ako ma të pa te i kalu shumë kështu në... E kanë te i kalu një janë i shkollën e Barcelonës edhe tjetëri edhe shkollën e Realit, sepse kanë bërë gjërat jashtë zakonshme që mahnitesh në... Cilin e ka adhuru për këtyre? Unë e Mesin. Mesin? Ku për i gjonë këta shkurt më? O, Mirama! Mirama, Faraj Bajrami. O, Faraj Bajrami edhe ty dhe... Më slivret, më slivret, Faraj Bajrami. Mos ga pasë me po mu qunë, ka më rrush me marrë me men. Kur, një, që kësha... Ja, ma vullë, e kënallu me i më karri. Mirama, i mirë. Mirë, falim dhe. Kur, një, temë, së ta kësha uru ditën e Shën Valentinit. Po? Vesh ditën e depilimit me 13-in. A një ka të bia, se ka dhe vrejt, vesh me dvet. A i shë martu me mi. Isha martu, vëq unë i kam të kushte. A boj vëq mi ditë kushtet e tua? Po përshamë në nënën. Nënën? Ti, edhe nënën në marre, nënën fajtur! Në të mërë në nënën! A më nuk më qënë kombës me po njerë, se dhe shimë lo, o, mëtë, manë, manë. Nënën, nënën! I të isha bia vësh pak ma e modhe, ma bëj qënë bia. A një vlonë ngëmë se një astek barabare që t'i këmë. Ujë në se terminarë babë gjysh jemë ka bërë. Ujë, valoj babë sënë, babë gjysh jemë kër e kështë kërë këtë bullit. Kër ishë kërë e priza 15 minuta. Me një plokin të thonë, leje se këta për studiojnë fëtë bullit. Letë një vitë e të të guqëm në pasmitë, aty e të e këshim qyrat. E, si da mas që ka thëj, këtë që kjam për një fëtë Me të këshim Rahimin, po kalujem në një moment tjetër. Aktrimin e këshim mëndu, e këshim dëshirë, apo si erdi? Aktrimin e këm pas kështu gjithmonë normalisht dëshirë, mirë po të them drejten, njëri u i parë që më kaftu për me lujt pjesë e një seriali shumë vite këtu në Kosovë, ka qenë Adem Nikolovci, edhe i kom gjasu në një rëll që ka dasht me realizua e seriali ka qenë vakti janë kashten, edhe unë kom qenë flok të zeza pak ma e mbushër, edhe i kom përgjani një vaj sirbe që ju kom përshtatë në karakteri, ka thonë këtë vajzën për du. Edhe aty kom fillu, po nuk është që kom pas shumë projekte të shka serioze. Normalisht kom pëthuj se me shumicin aktorëve shqiptarë kom punu në projekte skeqë, humoristike, kom punu edhe këto në dëanë kemi qenë ma vite më parë. Mirë po, kështu profesionalisht jo, deri në rrugtimin tani që ka disa vite. Po, kërë rrugtimin në Turqi, pikrisht, se këtu për këtë duham të flasim, unë mendoj që është realizimi jëtë me i suksesëm, janë është maja jote e krijimtarisë, e suksesit dhe si erdhi? Edhe kjo më ka arë shumë rastisht, kom shku për një vikend në Turqi, edhe bashkë me një mikun tem, kom dalë një restoran me bo fotografi, jashtë të deti,
si femrat një që kemi dëshirë, edhe më ka një regjisore, realisht edhe aktore dhe regjisore në Turqi, edhe bashkë me një aktor tjetër, po afruam, po më pysin, a je modele, tash punoj her pasire, po ma shumë punoj prezentuse në televizion, se vetë se isha në radio televizion në Kosovës, edhe tha na jem produksion, tha, po na përqen fëtyra jote, po përshtatet për një karakter të filmit. Edhe, pësash, type, po bojnë hajgare, ku kanë gjithë mu, 80 milion vetë, po vinë të one. Edhe nuk është e mora seriosisht, tash kur u prezentu, në një njafsha si aktor, i kësha përcjetë, sepse zakonisht si fëmi, i këmë përcjetë të seriale turke. I ke përcjetë seriale? Po, gjithmonë, si të mështu radio televizionin 21, edhe nuk e mora seriosisht, nëjësi, ndrum kontaktet krejt, më theren, prap me shku, me njëftu me produksionin ma gjërë, edhe dishti fati, njeri nga njerëzit e produksionit, vendosit tha, unë e do të marrë menagjim, do të adritaj karjeren, që është sot edhe menagjeri, me dhe deri tani, kom lujt në një serial, në 100 epizoda dhe në 5 filma. Dhe në 5 filma? Po, do të tani, do të një në ardje. Janë filma të metrazhë gjatë? Metrazhë gjatë. Filma që janë shfaqë? Jo, njerë vetë se ja kemë realizu premjerën, tash po presim premjerën e filmit tjetër. Edhe të filmit? Do të fillojmë, po, fillimisht në gjitha kinematë të Turqisë. Tjetër. Po si rodhi pastaj? Qështja gjuhës? Si e përbalove? Pastaj i kom pas regullat nga menagjeri em, që është dashëm su gjuhën, kurset me ndje, kurset e aktrimit, kurset kalerimit, kurset fitnessit, boksit, nuk di qas... Edhe boksit? Po, të kalerimit, qka nuk është dasht me qenë gati. Edhe, normalisht, fillimisht është dasht mu vendosë në Stambol, mi ndje këto kurset, edhe pastaj kemi realizu castinge, audicione që dërgojnë për serialin, për filma, dhere atat për zvjedhen, edhe deshti fati në serialin Kërë Kajatar, apo Jetet e Thyera, u përzgjodha një nga 5 karakteret kryesore këti seriali, edhe aty filloj normalisht a edhe shpërthimi në Turqi, në Kanal D Turqis, një nga televizionet matë mdoja, në Turqi një andër, një diçka që ka qene pabesushme, normalisht shumë e vështirë për me qa, sepse duke di tregu i madhë, konkurenca shumë e madhë, gjuha, pak vështirësi që i kom pas, mirë po, jam shumë tip karakteri fort edhe, po e mësy diçka nuk ka se si mu këthy mra pa ma, dhe thashu, unë doja dalë këtu. Edhe dishti zote, unë vetë se ja dole, adhe tash seriali përve se ka përfundu në Kanal D, është duke u shfaqë mbi 30 shtetet deri tani të botës. Në mbi 30 shtetet të botës, aty e ki Arbnora Adema, i s'kanë të shumë këtë gjënë të... Absolutisht, vetëm emrin në seriali e këm pas Leila. A, Leila? Leila. Në serialin që po shkonë në 21, tash? Po. Do më thënë ata që duen me të pa... Ta shumë e përshka në ora 11. A radio televizion në 21, shko në ora 11. Gjdo dit. Gjdo dit. Kërë këtë parë. Cili është roli ju të aty? Unë e kam pas rolin e një vajzë shqiptare që shkon martohet në Turqi edhe i vdes burri. Dhe jetë me rritë djalin pastaj edhe nërmarisht problemet familje këto, po unë kam qenë shqiptare edhe është përmenë që jem shqiptare, këmë folë edhe shqip në serial, edhe ndërshta kjo pjesa paraqitje e parë, plus me qenë shqiptare, plus me arritë edhe me folë shqip, ka qenë një knaci shumë e madhe në vetën time, sepse gjithmonë këmë dashë mu të regu që jem shqiptare edhe duke di që me të vërtet edhe në Turqi ka shumë shqiptare edhe ka zgju ka gja interesim të madhe. A më thuaj, po, vërtet ka shumë shqiptara ti, a ke pas rast të takoshën? Po, kom pas rast, kom taku shumë aktor, njerëz, regjisor, producenta, njerëz... Janë edhe disa aktor, shumë të njohur që... Shumë të njohur, po... Që thonë e kemi përjardhën shqiptare. Po, me përjardhën shqiptare. Normalisht, aty këtu në i fjallë kanë mujt me ditë shqip, mirë po me përjardhën shqiptare, po atë Shkodrës, Shkupit, Kosovës, Prishtinës, beles në filmin e dytë, kër e pata paraqitjen mas i përfundoj seriali vazhdova në një film edhe tash njëra nga vajzat kishin e Prishtines e Kosovës me priardi edhe kish leviz edhe kër po vjen si regjisor po më drejtojt shumë ash për edhe unë filluva më friksu adhe në ashta nuk jam të i pelqy kom me dit qysh edhe tha se me ty do të flas para prakesht edhe shkova dyqyr si tutut tha ti e shqiptare, apo mu drejtu shqip, tha shpote, adhoni jam shqiptare, adhe që shukë zova, si kur të retë. Si kur më qelë zemra, edhe tani ma dha një kra shumë atë mirë, më kashtu ma shumë,
pjesë trole tani në Felëm edhe më ka prirë fati edhe me shqiptare dhe atje. Fillimisht me serial fillove. Po. Edhe mas serialit fillun ftesat. Tash a fillun ftesat prej regjisorëve, autorëve, do më thanë produksioneve, që të kishin pasi figurë. Jo ma krejt menageri. Po. Normalisht menageri ka të bëj me aje bën muziken e filmave dhe seriale, do më thanë një pjesë të madhe këtyre serialeve që i shohim ne, menaxheri jemi realizon muzikën që bëhet atje dhe kontakti me produksione është i shpesht. Edhe unë kam pas fatin për me qenë në studion e ti, që gjitha produksionet kanë ardhe normalisht për shkak të punës, e kam pas një përparësi me të lehtë me dëpërtu. Qo filma, qo seriale, mirë, për kur është faqë seriale, normalisht edhe në fillim, edhe regjisorët edhe kretë e kam pas një mosbesim ndaj meje për shkak gjuhës, një vajzë prej Kosovës ka ardhur, edhe kur e kam punën edhe suksesin e serialit që u shfaq Kanal D, atëherë sikur u liru edhe menaxheri dhe njerëzit e kanë pas më të lehtë dhe më kanë ftuar pasaj. Cila e kanë ndihmuar më shumë kështu, a bukuria, a aktrimi tash, a çfarë pyetje provokative? U mendoj që bukuria është një plus gjithmonë në jetë dhe nuk mundem me mohu sepse është një qelës ndoshta që me i hapë dyrt, ka qenë për mu, mirë po ka qenë shumë e vështirë. Puna që është dashtë me bo, regullat strikte, është një punë në Turqi që ti o duesh me punuar, ose nuk e interesan a je e bukur, a je kushi, a qka je, aty duesh me qenë strikt në punë. Strikt, e? E përgjeqme në punë, edhe kjo më ka bo që pastaj me vazhdu të tje dhe me pas besim mu, sepse nuk mjafton vesëm të dukurit bukur, sepse atje duesh me dalë dhe me qasë kena. Kush janë aktorët të mdhej që janë të njohur në Turqi, po edhe më gjërë, me cilë ke pas rastin me lujtë, qoftë në serial, qoftë në filmat, se jenë 5 filmat të një mësarron, numër gozaj madhë, nuk e di që... Po, kom pas, baja gime një emre Këzëllërmak, është një bëjë aktoru që ka lujtë në disa seriale shumë dhaja në Turqi. Pasaj Tuana Turkaj është një vajzë tjetër, ka shumë aktor. Tash është edhe bashkëshortja menagjerit tim që është aktor, atje Sevgjani Ashar ka lujtë në po thuj se një 5 serialet më të mëdha Turqi, se tash vazhdan të shfaqet në Turqi. Do me thonë edhe jeta dhe përdishmëria më lidhet me aktorët mdhej, me artistet famshme që lujna për seriale. Atje kjo është këtë falë menagjerit teme dhe rrethit tina të cilin e ka kriju. Përveç kësajnë, kom pas rasti me taku dhe aktorë që nuk kam qenë në një film ende, por kemi taku aktorë shumë të mdhej edhe këngtare dhe artista, kom qenë eventet të ndryshme. Biles, kur kam qenë në serial, Kërëk Hajatlar, dikun në batë 70 epizodave, e kam fitu edhe qmimin në një në gjarje që mledhen artistat e vitit në Turqi edhe e konfitu si aktorja më e mire huaj e vitit që mjë me në Turqi. Biles kërëm të ardhë të tisa vetë që jëmë nëminu për atë kategori të artistave. Ke qenë e lumëtur? Po, edhe më doke pa besushme, qysh më gjetën, qysh më dodhi, kër shkova normalisht edhe e fitova, edhe qash për i gzimit, asoj vujtjes mrapa që e kom pasë, edhe i thash e mora, ato thash i ju se ke meritu, se ke vujt më ardhiri të kyqme. Normalisht më kanë dimu, kanë fitu edhe ambasadore kulturës shqiptare në Turqi, kanë fitu edhe një shmim lëndër si aktoria më e mirë në një film, sepse filmat zakonisht, disa filma shfaqen fillimisht në për festivalet ndryshme botës. Këte doja të ju kësia. Po, edhe pas taj fillojnë mu shfaqen për platformat ndryshme. Nëse duan t'i gjejnë filmat me emra, a mund t'i gjejmë tani në për... Jo, tani jo, deri sa të shfaqen në për kinemani. Në për kinemani. Njerë ka pasë rjetën e festivaleve, tash jënë këthy në kinemani dhe pas taj në një platformë se ku e vendosin ata. Me që seriali është shfaq edhe në Radio Televizioni 21 edhe në Kosovë, tani njerëzit gjatë kur kalon rrugës të sinonimizojnë, të njohin, të... Ka qenë interesant, kur kam fillu me lujtë në Turqi, e kom pas shumë kërkesa,
sidomos ma bëshin nuk pe kuptoj, sidomos grot për kthena, edhe mendoshin që detyra ime është edhe me përkthy serial, përveç se me lut. Edhe kam qesh shumë herë edhe me të vërtetë u ndjeva shumë e lumtur më njëherë mas përfundimit që Radio Televizioni 21 e solli edhe më afër publikut shqiptar, edhe normalisht atësa jam gëzu kur është shfaq në kanal D Turqisë, pothuajse njëti gëzim e kom pas edhe në Kosovë, edhe ka qenë e çuditshme, ndoshta ende kur e shoh këtë serial, ndalem edhe e shoh veten një fëmijë ende i vogël kur i kam shikuar serialet edhe kur kam menduar a ka mundësi një ditën me qenë pjesë këtyre serialeve, edhe shpesh i kam thënë vetes nuk ka mundësi, është e pamundur. Edhe sot kur e shoh veten të qenë pjesë e artistave, serialeve atje edhe e shoh veten në Kosovë, është një ndjenjë me të vërtetë shumë e veçantë. E pamundur apo e pamundur? Ndjenja më e bukur gjatë gjithë jetës time. A tani je duke luajtur në serialin shqiptar? Po. O sa mirë. A është mirë? Shumë mirë. Unë pothuaj se... Erdhi ftesa prej produksionit? Prej produksionit. Fisnik Vezës edhe... me Fisniku ne kemi punu edhe shumë vite ma herët, qofte via i pishpia, edhe tek programet e sportit, edhe unë e realisht u shkëputa nga publiku shqiptar, pothuaj se një 4 vite, 5, su fokusova krejt në Turqi. Në cilin vit fillova atje? Atje unë e kom fillu që është në vitin 2019. 2019. 18, 2024, 5 vjetë. Po, kom shku levizje e ardhje, kështot. Njëherë fillimisht, pasta jënë vendosë në Stambala, po kritë fokusin e vendosa në Turqi. Edhe dhe sa e qava tregun edhe deportova, ta shpoj pres filmat në ardhje, së shpejti do të fillu edhe një film tjetër, atje të luaj. Edhe, kur bisedu me Fisin, atëherë, kur më thasë Rjali o Samir, atëherë thash po, diçka që javlen edhe, besoj që javlen më rikthy edhe të publiku shqiptar, sepse më ka mungu, ti këtë që të shkaj shumë botë, une skena shqiptare dhe dashnia e poplit të nuk mundet më krasu me asë një dashni tjetër. Edhe une e shoh vetën shpesh kur të përfundoj një projekt, një serial, me njëherë vinë Kosovë, e nëzo vetën të arë që është momentin e pare dhe më përqej realisht edhe karakteris, sepse në serialin o Samir mi kanë dërthur dy karakteri, edhe të prezentuses edhe aktore, kështu që të dyja në një, të dyja në një edhe ka dalë shumë mirë, dy në një, realisht po përqejet edhe jam shumë e knaqër. Në tash, po këthejmë edhe njerë, në aspektin artistik sigurisht ja ka vlejt, nuk diskutohet, edhe ato afirmativ, me lujt në seriale dhe në filma në Turqi. Në aspektin material, je knashur? Si shkon ajo që... Normalisht, se njështë dhe dështë apo mendojnë që këmë ditë sa pagush, nuk mundesh më pagu në fillim me njëherë. Këmë ditë sa pagu në artistat që kanë kryu emër, që është shumë normale, por në krasim e Kosovën, realisht jem shumë e knashur. Absolutisht. Është baja ge mirë, jem koqa kushtet e mira, mirë po tashti edhe menagjeri jem pak i ka rritë kërkesat e kushtet, po shkojmë hapas hapim. Hapas hapim. Plane, përveç në Osamir, planet janë që të kthesh të vazhdosh të lush në filma në... Po, sa ta përfundoj serialin, me njerë do të vazhdoj në Turqinë një film. Do të vazhdoj një film tjetër. Po, planet tjera? Unë e përvesoj, kam edhe një klinik estetike në Tiranë, një biznes, shu që merëm zakonisht edhe me biznesin. Qka reguloni atje në aspektin estetik? Saj përket bukuris të gjitha. A të gjitha, në? Estetike, shka ka të boj me estetiken, normalisht e me bashk partnera atje, mirë po, të një të në kohë, mundohë me gjithë kohën edhe me qenë pak pjesë biznesit Tiranë. Në Stambol, më sa di unë operon edhe lua në për filma dhe seriale edhe Nik Gjelili, e njef? Jo, nuk e kam taku live, por e di. Po e dini që... Po, e njafë si shqiptarë, edhe gjithë shqiptarë që dhe përtan atje, unë i gëzona suksesit e ti, edhe sa ma shumë shqiptarë që shumë sukses shumë, është ma mirë me qenë shembul dhe inspirim për të tjerët, edhe ndoshta une nga Kosova, sepse Nik Gjelili është nga Shqipëria, Bertan Aslani është nga Macedonia dhe unë nga Kosova që kemi arrit me dëpërtu prej vendëve tona me dëpërtu në tregun tërk. Edhe Vedati ka luajtur me sa di unë në një serial? Jo, në një film ka luajtur. A, në një film? Po.
Edhe shpresojmë që do t'i shohim edhe filmin aty. Bashkë kemi qenë në njëjtën produksion që kemi. A bashkë kemi qenë? Ai, por i kemi ndar rrugë tani. Dhe do të kalojmë në film në të vazhdim serial. Arnora, ishte knasi që t'kisha musafir, na ke thënë gjërat bukura, dhe kur njeri është autor dhe kreator i gjërave të bukura, i sukseseve, është e jashtëzakonshme ta kesh në emision të diskutosh, në mënyrë që prej rrugëtimit tuaj të përfitojnë të gjitha ata që mendojnë me shku asaj rrugë, t'ju bëhat më e lehtë. E vërtet, nisë faleminderit shumë, është knasi për mu edhe sa du ku da, unë na jemi që mund me thonë që sot nuk ka asgjë të paritshme, veç nëse ti punën, luftën edhe angazhohesh edhe nuk dorëzohesh. Nëse nuk dorëzohesh, unë bendoj që ki me mri një ditë atë andër të cilën ti e dëshiron, si që ka me ndru une me qenë në një treg si Turqia dhe përmes Turqisë në gjithë botën, unë mendoj që çdo kush që dëshiron diçka mundet me arrit mirë, po duhet me punu fort, edhe mos mund dal, edhe ajo knasi që isha së bashku me ju është, sepse unë jam rritë si fanë se e juaja dhe e miris, edhe është një knasi gjithmonë e veçantë. Na jemi shumë. Faleminderit shumë. Absolutisht, edhe ne jemi të lumtur që të patëm musafire, edhe që një ditë një fanë se jonja, sot një yllë në nivele më shumë se balkanike, evropiane. Knasi, faleminderit shumë. E si bashkë, faleminderit shumë. Jemi rikthyer në spektaklin tuaj, jemi këtu në Odeon, me mysafir tepër të veçantë. Zonja Zotri, ai që do të vinë në vazhdim është një zën nga më të bukurit shqiptar, i jashtëzakonshëm. Dikur vetëm kisha dëgjuar për të, e shijova, e dëgjova. Zonja Zotri, do të vi i jashtëzakonshëm i këngës shqiptare, Selahedin Miftari, Saluti! O sabahi bahare,
Faleminderit shumë. Salush. Faleminderit ju vë. Selajdin Miftari, Salushi. O Sabah, Sabahu, a? Kënga e jashtëzakonshme, e realizuar me? Me ansamblin e shtetit në Republikën e Maqedonisë së Veri. Faleminderit. E kishe menduar ndonjëherë që do të ndodhë ke kjo mrekulli, ta quajmë ansambli shtetëror i këngëve dhe vallëve shqipe në Shkup. Para 5 viteve po sa u themelua ansambli, e kishme mysafir të ndjerin Faribetirin, profesorin, dhe ja dhëm fjallën para artistëve, dul në skenë, kur e murë fjallën, fillaj i shku në lotë. Tha e dini, tha, qëfar ka ndodhë? Ne kretë shujmë. Tha këto për para s'kemi guxu as me kalu, as me folë shqip, tha ju po valzonin skenë, Ju po këndoni shqip në shtëpinë e armatës dikur që ka qenë, edhe është, aty patëm rastin që të shfrytëzojmë për ushtrime dhe për punë. Dhe u bëm. Edhe u arritë. Dhe e bëm. Pa, u bëm. Dhe këngëtarët më të mirë i kemi aty. Dhe artistët më të mirë i kemi aty. Faleminderit. E, Selajdin Miftari, Salushi. Kur e morë këtë emrin artistik Salushi? Po, apo kishe morë hale pa hyrë krejnë kongë? Pak ma herët, unë si fëmi këm këndu, e them realitetin se kam pas një vla më të madhë, e kam fakt kishtë ende gjallë, është, a i ka këndu, ka qenë normalist, unë jam mërë shnatin za gitarën e fakultetit, e shkollës mesme. E shkollës mesme. Edhe fillova të këndoj kështë në vetë, edhe kam pas për agjën tim motrën e nanës, tezën. Kanë jetu bashkë ato, agja edhe baba, edhe gratë motra që kanë pas, e tezja më në gjithi këtë emën... Salushi. Salushi. Salushi dhe vetë. Salushi. Pa shumë më shumë. A, se Selajdin Miftari, Salushi dhe ne pasaj... Edhe më letë kishim me të thonë Salushi, se Selajdin Miftari, gatë. A din aty tha, po i thot tha, si e ki emrin? Sigur, Selajdin, pasha zotin, tha spezen, tha, ani dhe shkryve, Selajdin, ma shpejtë. E ka po gjeti në mirë, Salushi. Si fmi këndoje, kishte këndur dikush tjetër prej familjes tuaj nga prindrit, nga gjyshi, gjysh? Agja im ka këndu daja im, ka këndu vloj madhë. Do më thënë ke pas një, me pedigre kjo gjë. Kam pas ku mu mështetë. Ku mu mështetë, ose ku mi marë elementet e para. Ja ki fillu me se adiu në folklor? Apo jo? Në fillim kam këndu me një mandolin, me një mandolin, me kitar. Me kitar. Më pitot bile dhe konga e parë që kam kënu. E pa ta komponu vetë, ishna në zanës në klasë të parë fillore, edhe shumë ndonë të arsimtari imë, që na mëson të gramatiken në Shqip, edhe pa ta shkru reshtat e parun, në dritare kara djeli, në dritare kara djeli, po në dejge knon bilbili, po në dejge knon bilbili. Kjo ka qenë kongë e parë imja, si të mi. Klas parë? Klas tretë, si lori. A në klas tretë. Kësaj gitarës mësove me i ra, qësha të tëre? Mësove në përtejle, kështu i lushna... Prej vlautë. Po, prej vlautë. Më pas, a ke mësu ndo një instrument? Po, instrumentet tona... Thojnë se disa lushim i ra, qiftelis, sharkis... I bjerë, të kam parë dhe duke këndu. Ka pak, po, sa me për cjellë vetën. A, sa me për cjellë vetën. Në përgjësi, kur u futëm ma seriosisht në botën muzikës të kongës kështu? Po, qysh në shkollë, dhe më thonë shkollë fillore, në për koncertet shkollës këndonjim, në korë, pas të edhe në shkollë të mesme, faktikisht qysh në klasën e 7, kam këndu në festival të parë, në festival të kongës burimore, ishtë një festival i rajonit ku fshatit tim aty ishin Makedonat e ma shumë, fshatë natë për rreth, po murë pjesë dhe fshatë ju në me veshe komtarë ishtë një festival. Fshatë ju e quvet? Nikishtan. Nikishtan. Edhe vlau im e i dërgoj një veshe komtare në atë rekvizitën e vendbanimeve ku i prezenteshin veshjet komtare. Kryetari i
Ati festivalit tha, i thot vllaut, thot pa, s'këndon dikush te ju? Vllau tha, po çe ky vllau i vogël im i tha kënan bukur shumë. Tha, a din instrumentet mira? Tha, po këndon me orkestrin tonë. Atë kohë ish kënga Roka Mandolinën shumë e popularizume. Hit, hit, e popularizuar. Edhe ju tham, unë të ta këndoj kongën Roka Mandolinën. Ato të orkestrit, edhe pse ishën Macedon, tha, po ne di me për cilë, hajtë në thuj intonacionin edhe gjetham. Kur këndu kënga, këndoj gjithë publiku bashkë me mua, edhe vazhdova prej aty, më në... Doli ylli! Po, po, prej aty i festivalit, dhe më thonë, vazhdova në për shoqnit si në Emin Durak, pastaj që kur u formu Ibe Palikuqi, shkum nga Emin Duraku për ta ndihmu Iben se nuk kishë këngëtar, një tre këngëtar prej Eminit shkum në Ibe, e mas Ibes kam ndihmu edhe shoqni, si që dini edhe, mas i puna më ka qu edhe në për teren, kam qenë Gjilan, kam kontribu shumë për Zren, shoqnin, në Drenas, e kështu me radhë dhe sot vazhdoj të kontribuaj. Të mbash bashkëpunimet edhe të... më vonë, pas ta e bon edhe orkestrin tanë dhe filloj po, puna po, ma po, e ma dhe në... Në për... Kur ke fillu me kënu në përdasma? Në përdasma kam këndu në moshën, dikon kam qenë 16 vjetë. 16 vjetë. Aftë, fillove me fitu, pas ta i parën tanë. Po, po, po. Qamili Vogelin Djerit thështë, kur kena këndu ne, më thështë se s'kena marë lekë. Jo s'pi u vjen marë, juve kështë me shku me pare në përdasë. Kur jemi të Qamili Vogel, sigurisht ke shumë për të na thanë për të, po unë do të tregoj një diqka. Në vitin 1990, apo 91, vjen Qamili Vogel për të bisedu me mua, për me realizu disa këngë në Zagrebin që i zonë të atërë, se na nëzorën nga Radio Televizioni Prishtinë. Edhe ajë për mua dhe për Mirien e kështu dhe më thot, e kam gjetë një këngëtar që as ka kënu kush më mirë, as nuk do të këndoj kush më mirë. Wow. Një zonjë jashtë zakonshëm. Oh, po ku ke gjetë atë, thanë Shkup. Po si e ka emrin, tha, Selajdin Miftari, Salushi, thonë. Kështu kam dëgju për emrin tanë për hirtë këtarë. Falimderit për kështu. Si ka qenë kontakti jotë me... Me Qamilin? Unë, se që thash, në Prizren ishme me punë, së dhe arkitektura në kam barume, e ishme me punë në Prizren, dhe atje duke mos pas durim me nejtë pa u angazhu në shoqni, gjitha një shoqni të kulturë artistike, edhe u angazhova të ato. Me angazhimin tim, shoqëri, ato thamë do të bëjmë një emision në Radio Prishtinë, por me teknikë në teren. Erdhëm atje të radios, në banën incizimin, unë bona dy kongë atëherë, një kongë e bona për Zeflush Markun, edhe një kongë për Prizrenin. Edhe Qamiri për më thotë, se lejdin tha ishë në të u këthuj për Gjakovës me veturë, tha për lëshenë Radio Prishtinën, e në dygjoj tha një zosë, më pëlqejë shumë. Dhe rrë i marrë të Prishtin, shkova në radio, tha të vajza, tha për thë më i shtipe, qka qora u konë një emision, po, pa për thët, u konë një shëqnije Prizrenit. A më nësh me ma gjetë materialin, ja këthen, dhe të kush në kje shëqnije, gjenë, se cila shëqnije është. Edhe tha u qova, shkova në Prizren, e gjeta shëqnin, të kërkova ty, tha, e morha drejtën edhe kësha ardhë në Shkup. Unë nuk ishë në shpjatë ditë, ishë në të meqët e mi. A i kësha ardhë të une, e kësha pranu baba em, nana. Unë me shoqën ishë në të meqët, kur po më thirin telefon. Hajde gjagji, djali vëllaut, se ka ardhë Qamili Vogël. Unë kam pas idhë Qamilin, që fëmi prefinis. Të gjithë, Eduard Rokashim. Ishë në halim. Për artistët të mdhej, veç homaz mund të bëjmë për i këtu, ndërsa që ti kujtojmë, të mos i harrojmë, ajo është e rëndësishme. Ato ishin momentet që se harë asë njëherë njëtë, kur e poshë në vogël, kishë ardhë në të kërku. Kishë ardhë në shpete onë, qëfar
Tash më rënqethe trupi besari, se i kam dhërë shumë. Edhe kërkoj për me e tha, Sledjen tha, a din me ra në instrumentit? Thash për nga pak, qëto kitarën, sharkista, a din me ra qëftelit? Thash po, edhe mora në sharkiuna. Sa pa ta njësë me mësu ka pak, edhe ja njësa, ka derat trashme të po. Ka derat e rashme të pamun, e këthe i kryt e të shohë në burg, vajzere, e këthe i kryt e të shohë në burg. Kamilit i shkru një lotë, pa edhe një kongë tjetër, prape mora edhe një kongë të Kamilit me kënu, pa Sledjen tha, a kishe ardhë, thate, me bo, tha, një program me ensemblin tem, thash po, une s'kishna gudzim, u drevë shlaqë, të ikzimit, thash pa tjetër se, nëse ju, thuni, është e kry me kje punë. Edhe pejtë të hanës, dhe më thanë atë ditë ishe shtune, të hanën fillova më ardhën Prishtinë, më priti të hoteli Bozhur i dikurshëm, u takum edhe fillum provat me i banë në për shtëpit e ansamblit ishtë. Ansamblit ku që ansamblit të qamili. Edhe ato janë qaste që kur nuk i harojnë, kam kalu shumë bukë. Sa interesant është, qamili vogël që është aqi mava. Shumë i mava. Edhe vazhdove, të këndosh. Po, vazhdum i pregatitëm kankët edhe... Shkut një botan, i realizutat jenë... Jo, në Prishtin i banë në Inqizim. Në Prishtin i botë. Po, Inqizimin i banë në Prishtin, po. Edhe më pas vazhdoj karjera jote, tash më shumë solo. Po, ishna... Mas shëshnisë atje në Prizren, erdhëm në Gjilan me punë me firma në Shkupit ku ishna, edhe atje u angazhova me në shëshni të Lashticës, Dardania, e më kujto të aman emre, dhe bom një inqizim, një dykong me orkestrë folklorik të përcjelluna, edhe shumë bukur, po një në kongish e bona unë aty me tekst dhe meloditimen, Gonqët e plot me lule, një ditë do të lullësojnë. Edhe ajo kongë lirike, edhe unë kam qesh, gjatë kohës kër ishme të e pregadit me edhe video materialet e kongëve me qamil në vogël. Pas së lejtën tha e poshtë në televizion, tha një kongë e kishen qizu në Gjilan, tha me do të Gjilanit, tha shpo, zotë i qëmën. Apo, zvanë buri me keshë, kur të kënojë. Po do të ma serios, ma të vëmenjë. Një të shurë, ta njëtër gjatë kongës ke qeshë, përveç të kongët patriotike, kështu që... Aty normal se të kongët patriotike, asë nuk len egoja me keshë. Absolutisht. Aty do të me zgju dëshmorit prej togës me nxalë. Absolutisht, me nxalë, a, sa bukur e këta. Cilat janë kongë që sinonimizojnë Saluqin? Nuk është që nuk i dim, po kur do t'i thuash, tani me radhë që janë atë shumë, publiku edhe do të... Sepse e pyta një onin i thash, gjithësisht po bisedoni me një gazetar edhe me një artist, që të kam musafir këtë javë, edhe i thash, a i ka bërë këto këngë, edhe i thash, a pranvera, pranvera, jo, tha, të e ka bërë Bujar Qamili, jo, i thash, Bujar Qamili e ka këndu një 7-8 vjetë mas Salushit. Vërtet, e kujton cilin vit e ke këndu a pranvera, pranvera, një vit që edhe sot e kësa i dite, po që s'na kalon dosën pa na kërku 10 herë mërë salur. Ato kongë në atë projekt, të më thonë në atë kaset, kanë qenë 8 kongë që së më takon muaj me thonë, po kolinë të thejë se hite kanë qenë të tejtat. Hajti thejë, a pranvera, pranvera? Kuj kam shok të mi. Kuj kam shok të mi. Mosu largo, mosu largo. Mosu largo, mosu largo. Do të këndaj për ju një kangëve të bukur, që mos tu alo zemrat në vetëmi. Do të dahem bil-bil.
që po ishti ngurt ka laja shkupit, më bën një ven me që se vdak. Kush janë autorët e këtyn e këngëve? Po, për flasë të drejten edhe kam folë gjithmonë, të konga mos u largo, muzika nuk është e jone. Atë kam huazu. Po, e ke huazu. Po, a për ndryshe tekstet janë të mijat, se kam shkru në shkollë të mes me shumë bukur, kam pas një profesor tash më i ndjerë si vjetë në drajetaj, Adnan Agaj, ka qenë profesor me renome, edhe kam qenë grup letrar, a i më ka dorë shumë edhe më kam dhimu gjithmonë, edhe thëj ke Salush, kur ta shkrush një tekst, në të ka barë pak matron, se sa vetë teksti tjashtë. Edhe menoj se për vete kam arrit dedikon qëllimin, që një kongë mës me bove të shkele shko, po me jetu pak ma gjatë. Dhe sot ato kongë këndohën. Po, vazhdojnë të jenë hita, absolutisht. Edhe kongë të ndjera, kanë ndjeni, kanë shpirt, kanë e shohim jetën tona. Pasaj, kur dojna mu përndez, janë isim, ma mirish mos tishim pa, ka linda shnia në ti, a pran vera mu... Pran vera, zoti, moj të bekov, a pran vera, pran vera, emni të naim mos të haro. Emni mos të haro. Absolutisht, e jashtë zakonshme. Zonin të ka dhënë, zoti, është të vërtit, po sa mirë që e ke kultivu? E thajt, kjo punë me pedigre, ka ardhë dhe prej loz familjarë. Rukëtimin nuk e ke ndalë, ke bërë dhe shumë kangë për herojt, për dëshmorët, që the vërtet e bukur me interpretim edhe me tekst, me ngjallë, sepse ata në realitet dëshmorët, herojt, ata që ne kanë cilë lirin, kanë vesh një lindje, nuk kanë i vdekje. E ke thënë bukur edhe në tekste, në... Edhe këtu, s'kem bejt mrapa, ke qenë shumë pastaj me zërin karakteristik, dhe tani në ditët e bukura në ansamblin shtetëror. Si kalon në ansamblin shtetëror? Po, me formimin ansamblit dhe me angazhimin tim, që ka qenë i ka hershëm edhe mësi u bo realitet andre dikurshme, unë e kam di vetën si kur kam qenë 9 vjeqarë që kam hypin skenë për herëtë parë me këndu në festivalin që e thash, njëjtë mu ka dokë si kur a i Salushi 9 vjeqarë. Kur ke këndu në koncertin e parë në ansamblin shtetërorë? Në gjithë se ne këna këndu gjithmonë edhe bashkë në karo me këndu në për koncerte, po kjo ka qenë një përjetim kështu që s'harotë. Që s'harotë. O realizuandra, dëshira. Tash je pjesë profesioniste. Si përkaloni me drejtorin Shkodronin? A, drejtorin e kena të veçantë. Drejtorin ashtë i pakapshëm. Ashtë shumë punëtori madhë, Shkodronin. Punëtori madhë, shumë punëtori madhë. Shumë. Ajna thotë, kur punojmë në prova, thotë, ju lutna, prova t'i bënin 150%, jo 100%. Përvojat, për shambull, koncerti realizuar me 3 ansambla, ansambli Shqipërisë, i Kosovës, dhe i... Po tash, së në takon neve, me thonë, po e thajtë të tjerë. Ka qenë shumë bukur në Tiranë. Për sëri kjo ëndra, dikur i kështë thonë vetë, si me prekë Shqipërinë më. Asa, e bukur, dhe shumë. Kur shkove në Shqipëri për herë të parë? A, në Shqipëri për herë të parë, kemi qenë vitin 91. 91. Me të ndjerë të dytë, më tash, regjisorin Mehdi Bajrin. Kompozitorin Mehdi Bajrin, edhe? Po, Agron Berishën. Edhe Agron Berishën, Kemi qenë në Atenisën për herë të parë. Dy emrat gjigantë artit shqiptarë. Kemi qenë të realizojmë bashkëpunimin e një festivali që ka qenë i pari, ndokët edhe i mrami, a ishë gjallë, live, krejtë, me orkestrin e Radio Tiranës, edhe këngëtarët të gjitha trojeve shqiptare. Që u mbajtë në Shkupë, a? Në Shkupë që mbajtë. 92 festarëbër, 92 ka qenë. Ka qenë duket Lazimi Destani sponsor? Po, Lazimi, a i ka qenë sponsor. Ftesë për Lazimin, merin gjallë festivalin, edhe me jalonë, edhe paret, edhe venin, edhe mundësin, absolutisht. Seriozisht, ai ka kontribu shumë për kulturën atje. Ai vazhdon, ajo familje vazhdon.
ai njeri i vazhdojmë, ta një jetën ka qenë një përkras të për i madhi i artit dhe i kulturës dhe e jashtë zakonshme mirë që pastaj edhe gjalli doli artisti madhë dhe edhe kjo shumë e bukur. Dhe më thonë, je i lumtur me prezencën. Shumë. Po gjalli pse avu në emrin Ashik? Ah. Që çfarë pyetje provokative. Se ishtë gjalli parë, pa mas dy vajzave. Se na shqiptarë gjithmonë kërkojmë pa pas një djalë në familje, dokmi se na ushterë familja, mi gjithë se edhe vajzat janë shumë matë lezeqme bile se djenë. Po ishtë djali fëmiju i tretë, edhe Ashik, fjallin Ashik, e kam dosh gjithmonë. Pasta, e ke pas të kamete qamilit e ke pas në... Qamili vogël erdhë atëherë kur më lindi Ashiku, pas rejtin tha, që ke lonë e më në djali, thash Ashik. O, tha Samir, Ashik Sadik, tha. Ashik Sadik. Ashik Sadik, tha, dhe më thonë, shok shumë i mirë. Shok shumë i mirë. Shok shumë i mirë. Edhe, sa fëmi ke kri? Tash kam gjashtë. Tash kam grune dytë, se nona Arshikut, dhe më thonë, grune e parë më kanë ndru jetë, u rimartova edhe njerë, edhe kam edhe një vajzë dë vogël 8 vjeqe, e mba në emrin e nonës time, Fikrije ka pas të emrin. Nona dhe vajzë e ka e në Fikrije. Edhe ka shumë vesh pasër të muzike. Pa vesh pasër. A was. A këndon dikush tjetër përveç Ashikut? Sa Ashiku është i jashtëzakonshëm. Të gjithë fëmijët e mi këndon. A gjithë familja këndonin? Po. Vetëm grunën ndjerë kam pas publik. Publik. Na kretë kemi këndu. Që tash kjo reja po kënon, ha? Jo, dhe kjo tash s'din mirë me kënu, po pak ma mirë dhe nëse e para. Po, në gonë ma mirë. Kanë qenë përkasit ma të mdaj, kusht ka suportu ma shumë? Në më thamë, po themi përveç në aspektin shpirtëror, si puna e qamilit vogël. Familjarët? Po, familjarët vloj madhë, ka thonë veç ma si ke fillu me këndu, këndo bukur, këndo si qamili, këndo si ka këndu agja jonë, mës këndo... Ramadan e ka pas emrin, Agja jem. Ramadan Miftarja. Dan e kanë fjerë, po. Dan e kanë fjerë, po si Dan e kanë. Që ta duar frukasin dhe që nuk jetën më... Edhe djali me vogël, të tretin djali kam me emrin e babit edhe të Agjës. Nafi baba e ka pas emrin, Dan Agja dhe Nafi Dan, ja kam lidhë dhe emrin. I ke përjetë su emrat në familje, i kem vajtë në vazhdimësi. Kjo e jashtë zakon shme. Me gjitha të nuk është krejt buk me tull kjo puna jonë, puna juaj. Edhe sigurisht ke pas momente nga më të bukurat të cilat ti ka mundësu kënga, rrugëtimi, rruga e këngës. E kujton dhe një shumë të veçantë kështu që po ta shkruje një liber nesër të mbetet aj në kryet të ngjarjeve. Po, ato ka pas një gjarje shumë që nuk ka rronë asë njëherë. Sidomos ato kanë qenë festivalet ndërkomtare, ku i kena prezentu kulturën tonë shqiptaret, sidomos shqiptaret Maqedonisë Veriut, në për shtetet jashtëme, ku kanë marë pjesë bi 50 shtete, unë kam qenë shumë i lumë tonë, me plisë të balë dhe me tirë që e gjemadan tonën shqiptarë. Gjithmonë ku kena prezentu kulturën tonë, në kam një vetën shumë krenarë, edhe televizionët që kanë tjenë, ose gazetarë që në kanë pytë, unë shumë me krenari ju kam përgjithë se ne kemi kulturën e veçantë, edhe e kena prezentu dë veçantë kulturën tonë që e kemi në shqiptarë. Me bashkëpunëtorët i ke pas gjithandej, sigurisht, po me konë ke punu pak ma shumë? Po, ma shumë që kam punu, kanë tjenë, prapë duhet të përmeni se ka qenë qamili vogël, mësu si parë, mui me thonë që bujshëm më ka dhonë... Idoli të bë mësus. Pa, idoli më bë mësus, që e kam andru shumë ko, po kam bashkëpunu, thuaj se me gjithë kompozitorë tonë, që atë ditë e sot kanë lonë vepra shumë të mira, pastaj me grupet ndryshmet, se atje në Maqedoni ka qenë pak shkollimit i muzikës, ka qenë ma i dovet, kështu që jena marrë me... Ata me s'kanë mujtë, se ja u këshin nëllë krejtë! Po,
Në moment të caktura dhe unala, paralelet e përzira, e të mërshme. Tash kena kujtime shumë të hidhura në atë aspekt. Kur shkonim me dhonë koncert, kone monizmit, ne i kërkojshin tekstet e këngëve mi pas, edhe në Shqipë dhe të verifikume, edhe të ullosme. Në gjuhën e këtynve ka dasht me i përkëthy. E me përkëthy e Isuf Gjelili Harusha e Malit, Isuf Gjelili shumë skimet vetë. Ke paralemru që ke dy bashkëpunime shumë të mira me një artistet këngës, që vjen po ashtu prej hapsirës shqiptare, është Gollakase Jemja, e naturalizume në Ferizajlike, edhe që është pjesë e një shëshrije me namë që është. A ta fëllë? Pa tjetër ta fëllë. Absolutisht në ndorë tërkitit e publikut të me... Ta mamë si dyri kërqet njërë, dhe tonë është prekitë. Dhe tonë është prekitë. Dhe tonë është prekitë. I lire Marenzi! Hajde, i lire! Ilire, mirë se erdhe. Mirë se gjitha. Si e Ilire. Mirë falënderit juve. E mbajtën bëjemrin Marevci. Po. Se kur e përdori fjallën Marevci, do ma tërheqin vrejtin tojnë me teren është Marec. Dhe ta thasha dhe para se të hynim në... Ne jemi mësu me vë, do me thënë, me bëjemrin Marevci. Edhe e shkru me dhe unë betë aty. Po. Edhe unë vinë nga fshati Marevc. Mirë po jemi të shpërëngullur në Ferizaj. Para shumë kohë? Babe, baba gjyshe, mos teme dhe katra gjyshe, se po bëhet të i bërë. A dhjetë pëse kanë shku në Ferizaj? A nej në USA, nej në Ligja? Baba jem atëherë ka punu ish polis në kone ish Jugoslavis. Atëherë? Po, edhe puna. E ka lidhë atje, i ka pëlqy veni. A ka marë në USA-n të aty? Në USA-n nona jem është qike. Baba jem ka punim në Vojvodin, nana jem ka jetu në atë konë në Vojvodin, me originës qeke, dhe babi jem ka punu atje polic, dhe njoftu me nanën, kanë kalu në atë konë 3 vite, kështu. Histori interesante, shumë shumë interesante. Edhe mandej mami jem ka ardhë këtu në Kosovë, edhe do me thënë është këthy në fejnë tonë muslimane, a gjëran në 78 vite, 78 vjeqare. Edhe është një gru shumë e mirë. Dajt i ki? Dajt një dajë kam, a jeton në Kroaci. A jeton në Kroaci? Jeton në Kroaci, atje dhe vepran, e kështu më ratë. E kështu më ratë, qek. Po. Bukur shumë. A të karak shtu si e vogël me shku të dajt? Po, pa tjetër. Keni shku shpesh? Po, pa tjetër. Ka qenë interesante, sigurisht? Interesante shumë. Janë njerës të mirë, qekët shumë, janë njerës të butë të qekët. Absolutisht, krejt na i kanë pranu plusa. Na kanë pranu Republikën me njëhera. Na dojna. Na shmojna. Na jena të mirë, na. Na jena të mirë, na. Na jena të mirë. Po, sigurisht, duke qeni i lirës, sigurisht, ajo dhe është dashurun ta. Sigurisht. Mirë, i lirë, këngën e ke trashëgimi, ka këndu dikush nga familja? Ka këndu nana, doja, gjyshi, por nuk kanë mujtë të shambull me depërtu, se koha atër ka qenë. Mirë, po e kanë një zëtë hatashëm të mrekullushëm. E juve kur janë i sëtë? Unë jam antare e ansamblit Kastriotët nga Ferizaj. Sigurisht e aty zullova hapat e parë. Mandej, në bas luftës në vitin 2000-2001, isha pjesë marse në festivalin Kosovarja Këndon, një festival shumë e vlera. Aty edhe u shpërbleva me vendin e tretë. Veqimin... Për herë të parë dhe me vendin e tretë? Ajajajajaj. Dhe me qmimin e publikut që vlerësoj shumë, se ishë u paracita me këngën e Egzotit, e taman pas luftës ishte ajo këngë që... A, Egzotit. Taman për atë kohë. Që banë? Që banë për shembul? Këngë e Egzotit, që banë për shembul? Për... Për Egzotin. Për Egzotin, për... E kam fjallin, po ta këndosh pak? Po, pa tjetër. Hej, qyshë se leu, o ki hodit, ajtë zotit, leu më ka, o dhe kogra lotit,
Për këta njerëz, o që po largohen, e s'po din, o bre ku strehohen, qështë kjo i kje bre varge varg, prej atë dheut me shku ka që larg, qështë kjo turmo që s'pas ka të sosur, hej, që shelan, o venin plagosur. Ka është në gjashmerim dhe të këto vibrato të uja, kështu interesante, ha? E po ndështë është ai që ka sjell bashkëpunimin. E që ka sjell bashkëpunimin. Mandej kam tri albume të realizuara me kompozitor shumë të njohur, siç janë Burim Krasniqi, Virusi, Beni Baksi, Studio Helix Prizren e tjerë. Dhe disa projekte të fundit me në bashkëpunim me Radio 21, Alp Sound, Tetov me producentin Biki Malsia. Me kemi bërë disa projekte në sofër shqiptare, kështu në bashkëpunim me këngëtarë si që janë Mamure Bela, Kerim Palloshi, Salim Arifi, ndërta dhe Ajka, Salush, Selajdin Miftari, Salush. A është kura ma zonë me zonë? Pa njërësht. Pa njërësht. Jemi në ditën e dytë të Fitër Bajramit, a i ka tri ditë? Po, tri ditë. Mandej, unë kisha idol Salushin, dhe me thonë si që jemi rritë gjithë me kangë të Salushit. Ky qamilin e vogël e tit këtë? Po, me hitet e pavdekshme. Dhe ishte iniciative imja për këtë kongën e fundit që kemi bo bashkë. Ta Salush, du ta kem një kongë me ty. Përgjigja ishte pa tjetër e nderume. Po, ta, qka po donë, qfar tematike tjetë konga? Ta Salush, diqka burë e gru, njëtën martesore, t'lumëtur, bashkëtore. Ta fjallë të mira ti për mu, unë e për ty. Tha, aha, dhe me thonë, me lavdu një një tjetërina, ta shpo. Edhe me të vërdit ka ndalë një kongë shumë e bukur, shumë dhe tekst. E kësha mëndu, tha, unë një kongë po, që këtë raport, tha. E kësha pas po. Në përmendje. Edhe bukura është që Iliria si kur ndezja të iden më shumë. Iden, po. Edhe ka ndalë një kongë shumë e bukur që po pëlqet shumë nga masë. Ku keni realizu? Në studion e Burim Krasniqit. Të tipi? Po, të tipi. A përdojrë fjallën tip me juve, edhe me juve. Edhe kur shkruun. Tekstin e ka bërë Salushi edhe muzika, edhe muzikën. Për ndryshe Burimi e ka... E keni bërë klip? Po, në Red Media e kemi bërë kështu për program të... Gjirim kështu në program, bukur shumë. Jeni të knaqër me këtë realizim me... A keni plane i bashkëpunim tjetër? Po, pa tjetër. Se po më duke që përna shkon mira. Unë jam ka shkajtu rinu në imë. Ajo, dërës më të më kanë fillu me Salushin, aje me Salushin po veç. Dhe me tanë që... A bashkëpunoni edhe në jetën koncertuale edhe në Dasma në... Po pa tjetër se do të vazhdoj bashkëpunimi. A do të vazhdoj bashkëpunimi. Po bukur shumë. Unë ju dëshiroj punë të mbare, suksese në bashkëpunimet tuaja. Por, mbi të gjitha, Salush... Zëtë nëjmë, dhe shta me tregu këte se, si pyteja, do të vazhdanë bashkëpunimi. Pa tjetër, ishëm një koncert njëherë, edhe publiku ju pëlqej shumë konga ime, edhe një më thamë këndojë. Edhe një harova me cikë, Salushi, për posë që është këngëtarë, si që dim të gjithë, është njeri mbi të gjitha. Rallë, herë, mund është me gjithë njëri... Për zotin të këtile njohim, nga njërë me të një. Ilire, pana thënë njohim kaqë e kaqë vitën e. Ose të nëjmë publiku më këthejt 3-4 herë, edhe une u këthejva edhe një strofë të fundit e kënova, ato edhe një prapë edhe një thash, dhe i kurve dhe të kënojë, jone se janë të pritë kolegë. Qa thanë? Njone në skajë të tha, dhe e sa të mësosh mirë me kënu më së nalë. Njëran nga Barceleta të bukura. E, unë e thamë në një emision nuk është të thanë për të thanë dhe për dëndë të tërën, po ishte vërtit knasi, ishte jashtë zakonshme që të kisha musafir, bilet kam prit, ko gjamë ati. Falim deri. Dhe
e bukur që na tha plot gjëra, po kur tham, nuk është të thënë për thënë e për dhënë të tërë, nuk duhet dhe me na i thonë krejtë sot, sepse do të na vini prapë. Ju presim edhe me këngë tua, edhe me zërin tënë. Bile, me që krejtë familja tha këndonë, njëherë ju presim komplet. Do të vim. Edhe të këndojmë të gjithë së bashku. Pa tjetër se do të vim. Në sheshin e fjales e mirë, e të këngës e bukur që i thonë Odeon. Odeon. Për emisionin tim, absolutisht është premierë, kënga në vazhdim, dueti juaj që quhet? Sevdaja e dashnis. Për sevdan, për sevdan e kësaj dashnije. Edhe në realitet, sevda e ashiki, që di që si a kënë gjitë një vajzë, se emnin sevdo? Gondje, njona e ka. Gondje po, njona mimoze. Njona mimoze. Sevdaja. Ka dalë se herë të naim. Mujmë me pas në i qikë tjetër. Edhe? Që se ka njësë me stu kombin kërë. E po bukur shumë. Kemi mjaullon skenen edhe duartë rëkitit e botës kena mjaullon dy artistve që ishte Fati Mire i Rall, i kishim sante Selajdin Miftarin, Salushin edhe Ilire Marevcin. Skena për juve. Faleminderit. Këmë prish me naimi, në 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 që vjetëm. Ja? Këmë prish naimi ti. Se? Ishe që hypshe në karrik atë. A? Në karrik jo këtë mirija, e po. Të qara vish, mi mrama, mi mrama. Më barazu. Nuk ka faj naimi se son të ke nata e femrave të gjata. Po, po. Edhe një pun tjetër është. A e po, e Salushi i pishkupit të ordë, për shdo jo, po vi, Salushi në kështi para me. E de. A e po, që fulliratë ke po. E fulliratë ke naimi, ke po. U, naima bozi për hajë bajromi, mërë. E shkuf për hajë. Për hajë bajromi, oj, bira i vozit. O, bashkëshorë të mirijës, për hajë bajromi. O, hajë pasë. O, babaj platorit. O, vlaj rajmë strujës. Vlaj rajmë strujës? Në vlajë të me? Ja, në hajmë, po t'kallë dhe drejt. Mu kërë të mvynë më nedhat, unë ja bëjë qërë në hajmë, në kam një vlaj si me lanë Gjermanime për nu. A, në rëndë, si për me qënë Gjermanime. A, ke po që të pëllirati. Në hajmë, që bëjë në hajmë, se që të i babër, tap, tap, ja kopi më nedhat. Ja, bob, në... Rak, tak. E, a kërë një dokantorët e Strodës? Po? Këm pënu, ju my të pënu din muj në 7-7 zanis. O, o, bob, në më em, në në muj dit më ka moj që të më bërë. Edhe? Edhe ka pënu, din 5-5, 5-5, tak, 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 dhe kanë gjithë dhimë, që, që rraimi kështë? Që? Ato din muj në 7 të e botë madhe, këse këna mojt bje për 7 muj. E vlotin të në ke mojt të në em. Po, sigurisht. Edhe bia të ishin vlodhë në atë gurit ishim konë. Më rritë më ordhë dhe në Slovenijë, në Itali. Që? I kom që në Itali biat. Jo. Edhe në Sloveni. Që, që më hëshën vizat? Po, o, na e mina hybë në kërë. O, si na shku 221 në Sloveni, tak, në parking. Të persona më afsit kofizume që zbën me në zonat parking. Ha! Kër janë esë në bia. O, vlau më si na parku gabimesht. Ha! Ka shoj motër matë mirje në ta se na. Më ka prishë e vrë, pa, po, më ka lujt, këtë në emë. Më ka bujnë valet. Po, në malë mu këtu më ka bu, a për këpëtën në emë. Dhe për në me vrë, pa, po të preshke në emë. Pse? He në McDonald's, une me bia mrena. S'ky është më ka marjerë McDonald's. Ha? Ishë ajë rëbuëti. Vesh kur orë në Sloveni. Zhivjo. Kuro që unë bia, që shia e mirë, që shpëkallen, që shia e mirë, atë i rëbuëti. Se këllin se këtë qafë thëmë. Ja, lam, në më shkoj rëbuti. Po, shkoj rëbuti. Dë bërtek, ju bufë mirë dhe me. Shkoj rëbuti, kër janë esë në bijat, o vlo, halo, ka njerës të mirë. Rëbët, më rëdhosh nuk ka njëri. Kër janë esë një, a ke po në loj me ti. A i njëri në rrë vetë, sa ku kona i ka tunë atje, i ka gjithë 10 mjerë, i ka këthy. A, kjo është me doa të fi. O, mja vonë dyrën ati. I ka gjithë 10 mjerë dhe i ka këthy. Mja vonë dyrën. Edhe unë e kumë gjithë këlletën, edhe unë e kumë këthy në stacion policurë. Po? I thash, morre i kofta ti që ka hupë këlleta pas një cent to. Dhe se të mërtimin e kishë posë. Gjithë të është një cionë që e kumë këthy, si kuraj që e ka këthy me 10 mjerë. Po, se ka bujt me posë para aty. Bova kja si kështë e Leona, ma. Qa ty, kër që lej hëgja. Thash, hëgja, mo me ta bu një pyte dhe pu. Thash,
A bën me ditë të metat e mija, a këm të meta. Hoxha i meqëm, a je i martu? Thash po. Ani tha, veç një të meta thuja grujes. Kur t'ja nismi t'i numru tuat, në nëstonet, bobës të në dojve, të këshereve, edhe pullav këçak, tha kam ju gjithë meta. Marë. Edhe, grot për një me shumë gjeluze. Jo. A jo e jem, jam ka malku një dit? Sa? Nëse i këqyr femrat e tjera rrugës, i shola zotit i djekë sytë si këmi prejkë me speca djekës. Oh, ta shmalkëm sa dushën, sa basi qona, qeshmi në kërta shëj, ujtë fafarona vë më qëtë mu, ujtë fafarona vë sënë të malë të shëj. Oh, botë! Shumë gëzova kur pash ty. Shumë gëzova kur pash ty. Kur pash ty. Se s'ma pon me dorë më i zemër, as ma pon me sy. Me në thonë konak më i zemër, e me nejt me ty. Ka marë mali mu për ty, mu për ty. Zemra për dashni, për dashni. Mu po bashku ne dhe ti, une dhe ti. Se për ty po knohet konga. Shumë u gëzova kur t'pash ty, kur t'pash ty. Se s'ma pon me dorë më i zemër, as ma pon me sy. Me në thonë konak më i zemër, e me nejt me ty. Ka marë mali mu për ty, mu për ty. Zemra për dashni, për dashni. Mu po bashku ne dhe ti, une dhe ti. Me lastër shnjaku, një lastër kiti e madhe! E me lastër... Dhe kemi kaluar në momente promocionale. Zonë e të tri do të vi për ta promovuar këngën e ti, për ju, për ne, për të gjithë, Nezir Feka! Hajde, Nezir! E Nezir, mirëse erdhe. Si e he buri dheut? Mirë, faleminderit. Mirë je? Mirë. Sonte jemi këtu bashkë për të promovuar një këngë, po para se me promovu një këngë, të flasim pak për karjerën të ndë ti. Goxha shumë je në botën e muzikës, goxha gjatë.
Po, dikon na jem pej vitet 1985. 1985. Në jam i kyshur në ansamblin Drenica në Skënderaj. A, në ansamblin Drenica! Aty ka qenë edhe Hans Jashari. Po. Aty në herë ka ardhë dhe Ademi, po më rallë dhe ka qenë Ilir Shaqiri. Po, hes artistik ka qenë Ilir Shaqiri. Ilir Shaqiri. Ka qenë edhe Bege Goshi. Po, Bege Goshi. Jo, Bege Goshi. Begi Shavdiu. Begi Shavdiu, po. Që e përshëndesim, a? Po, Begi Shavdiu. Ganimeta Aslani. Ganimeta Aslani, hala, hala, akoma. E, ka qenë Gjevdet Rama, Bajram Jakupi. Ajajaja, për të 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 Pse, ta shabëtojnë, i ke bëtë vjeta? Ja, ja, me angazhun dhe tjera pun. Qa punë në realitet? Në vërtet, me dasma ma shumë. Me dasma? Po. E ke grupin tënë? Po, kam një grup. Edhe këndone për dasma? Ma shumë në sezona, po. Kur jemi të Skënderaj, nuk du në asë një mënyrë me ta prish paraqitjen tënde, po unë mendoj që absolutisht bile bëjmë një gjën nga më të bukurat, se vetëm këte mund të bëjmë, edhe duhet jemi konsekuent sa i përket anës njerëzore, po dhe artistike. Këtyre ditve ndroj jetë një këngëtar nga më të mirët, jo pse ka vdekur, po nga më njerëzore që kam njohur në një herë në jetë, edhe për të cilën absolutisht i shtoj ngushëllim edhe komunitetit artistik, edhe vetë Skënderajt, a? Po, Abdul Mzil. Abdul Mzil, të cilit prej skenës i bëjmë homazh veç me Eduard Rukë. Ja dhe vazhdojmë, se jeta vazhdojmë, e bukur është që të mos i harrojmë e t'i kujtojmë. Po, ata, Abdulli ka bërë shumë, janë qindra e qindra këngë që i ka kënduar, kam betë vullë, edhe vazhdojmë me karierën tënde tashi. Ke kënduar shumë këngë, ke realizuar shumë këngë, Nezir? Po, dikon 2-3 këngë, jo ma shumë. A, 2-3 këngë, jo ma shumë? Po, s'kam të gjithë zumë ma shumë. Pësa, kjo ishin 18 vajta, që au bosht. Edhe kërdesha me kënullë ishin rrëqë aty se ma mirë, pa. Ma mirë e ki. Qa po këndojmë sonte? Në Malë Korabit, kënga e cila është kënullë shumë vite ma herët prej Arivladit. A, është e Arivladit? Arivladit, po. A, dhe e këndojmë, e këndojmë qësha të herë? E këndojmë shumë, këtë këndojmë. E këri këthy, e këndojmë ta këndojmë në verzionin tëndë. Po. Ku e ke realizu? Në studiët e Borim Krasnici. Të tipi. Orkestrimin e ka bo Leotrim Gashi. A Leotrimi? Leotrimi. E ka këndu Nezir Feka. Nezir Feka, po. Po, bukur shumë. E ke bo klip? Jo, jo. Jo. Vetëm po promovim sonte këtu. Vetëm sonte po promovim. E këtu e kemi Mirtonin, tonin e ki Drenicës, është regjisori, klip ka me ta bo, kështu që të mbetet një klip i bukur. Edhe e një këngë të bukur. Do të vazhdosh, të realizosh këngë dhe klipe se pastaj nuk të shohin për dasma, do të më thirë. Po, normal. Ku të rasin më shumë për dasma? Po, në gjithë Kosovën. A në të gjithë Kosovën? Në gjithë, në varët. Nezir Feka, neve po talëm skenën, duar të rukitjet e botës për ty. Nezir Feka, skena për ty. Kam dal me knu kam per ju me male Kangas ni e ishte helale
bukur, ishte një mbrëmje fantastike, me mysafir të ndryshëm, e të veçantë. Lorë, qush je Lorë? Lora është mirë se s'ka mikrofon fulione. Tipe të Lora, groplan Lora, flasone. A pse kështu i keni dorë detyrat, a? Po motra jena, na nuk jemi binjake, po por si binjake. E, po... I shpirti binjak. E, po... Edhe me shpirta binjak, edhe pa shpirta binjak, në realitet, kule. Oja. Atë plete u të avarë. Sonte na ke kursyën, nuk në angulle fort. Jështë. Vesh pak. Vesh pak, ha? E po ishte kja tëra. Fleni mirë, ndroni bukur. Zonin e pasën. Natën e mirë, miru pasën, një avë tjetër. Uroni sa ma shumë dashmire, të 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 të